Gazeta e njohur amerikane New York Times i ka kushtuar një shkrim 52 vendeve që duhen vizituar gjatë vitit 2014, ku bregdetin shqiptare ka renditur në vend të katërt. Për secilin nga këto vende, New York Times ka dhënë karakteristikat kryesore dhe nuk heziton ta përshkruaj bregdetin shqiptar si një vend mjaft të bukur dhe me çmime të lira njëkohësisht, duke e krahasuar me Evropën kohë më parë. Po sikur të mund të kombinoni bukurinë e thyer që do të gjeni në bregdetin dalmat të Kroacisë me rënujat e pazbuluara të Turqisë dhe Greqisë, me natyrën e butë karakteristike të zonave rurale të Italisë me një çmim shumë të lirë se zakonisht. Patjetër që kjo mund të ndodhë në bregdetin e Shqipërisë. Ky vend i ndodhur mes Greqisë dhe Malit të Zi ndodhet 72 km në lindje të Italisë, në brigjet lindore të Adriatikut dhe ka plazhe të rrethuar me gur gëlqëror, një vend antik si Butrinti dhe hotele me pamje nga deti ku mund të qëndrosh për më pak se 50 dollar nata. Është njësoj si Europa kur ka pasur çmimet e lira. Zhvillimi i shfrenuar kërcënoi ta shndronte të gjithë bregdetin në beton në vitet pas komunizmit. Por qeveria e re që mori pushtetin këtë vit, ka premtuar se do ta lërë bregdetin si në fillim, ka shkruar New York Times. Ndërkohë, në vend të parë, gazeta e njohur ka klasifikuar Cape Town në Afrikën Jugore, në vend të dytë qyteti Christchurch në Zelandën e Re, ndërsa në vend të tretë Bregu Verior në Kaliforni.